Në këtë ceprugë në Vlorë, qëndrojnë bashkë me rrobat e tyre, familje të cilat deri para pak muaj shjetonin në ish shtëpinë e oficerëve. Rikonstruktimi i objektit dhe hapja e zyrave të reja kadastrale atje ka bërë që disa familje të mos kenë më strehë mbi kokë. 7 fëmijë unë, nga mbrapa, kam edhe gruan, kam edhe nënën, kam 4 muaj, pa hongër, pa pi, pa la, pa shpla. Ata thonë se prej muaj shfle në rrugë pa gjetur një zgjidhje. Po jam e fle fëmijë aty, çfarë do bëj? Ku do shkoj? Jam bulej fëmijë. Jam aty me ty. Jam këtu me vllajën tatë fëmijë. Çfarë të bëjmë? S'kam ku shkoj më. Ku do shkoj? Aq mundsi kam. Bashkia u ka premtuar disa herë strehim, po deri më tani nuk është gjetur një zgjidhje. Jam sa zanë me ju. Sa zanë? Po, unë dua një shtëpi ku shkohën. Kam vajtë për ta zonë, do vim sot, do vim nesër, sa? Po që farë i zonë? Pa, si një zanë, zanë. Qa të them, jo, vla im, motra ime, qa të them? Ka vajtur në dyrë në bashki, në kam pëtëllim. 8 familje që i përkasin komuniteteve rom dhe egjiptiane apelojnë për një zgjidhje të shpejtë të situatës, pasi temperaturat kanë nisur duke ulur dhe dimri është në Prag.